Java e fundit e muajit gusht parashikohet që moti të jetë me kthjellime dhe zhvillim të vranësirave kryesisht gjatë mesjavës, përgjatë riljeveve malore të vendit bën me dije meteorologja Rezarta Xhokollari. Edhe ditët e fundit të muajit gusht mbeten në impaktin e anticiklonit afrikan i cili thuajse na ka shoqëruar gjithë verën me temperatura ekstremisht e larta. Ndërsa ditën e mërkurë do të kemi rreshi shiu vranësira her pas here me stuhi, por mbeten të përqendruar në zonat malore, pjesërisht zonë qendrore, përjashtohet pjesërisht bregdeti. Ndërkohë që sipas Xhokollarit, java e parë e shtatorit sërisht do të karakterizohet nga moti me temperatura të ndikuara nga anticikloni afrikan. Parashikohet fillimi shtatorit do të jetë pjesërisht i qëndrueshëm, mbetet në vlera do të jenë të larta, por në javën e parë nuk do të mungojnë parashikohet kemi edhe rreshe shiu dhe një freskim të masës ajrore, por mund të themi anticikloni afrikan i cili është shumë ende shumë i fuqishëm, mbetet aktiv dhe ende nuk është larguar përkohësisht nga gjerësit gjeografike të Mesdheut, por edhe të territorit të Shqipërisë. Edhe pse fundi i gushtit dhe fillimi i shtatorit do të kenë edhe ditë me vranësira dhe rreshe, sërish termometri në zonat bregdetare do të shënojë 34 deri në 35 gradë Celsius.